Shtatori nis me kthjellime, meteorologët zbulojnë kthesën e madhe të motit, do të rikthehen ditët e nxehta. Dita e sotme deri ditën e mërkur pritet të jetë me temperatura të freskëta që mund t'i kalojnë 31 gradë Celsius. Meteorologët tregojnë se dita e sotme deri ditën e mërkur do të karakterizohet nga vranësira që pritet të shoqërohen me rreshje kryesisht në juglindje. Nga enjtja e novim do të rikthehen ditët e nxehta me temperatura që shkojnë deri në 34-35 gradë Celsius. Ky shtator nis me temperatura më të ulta dhe prezente të vranësirave dhe rreshjeve të shiut, krahasuar me shtatorin e një viti më parë që ishte më i nxehtë dhe më i thatë.